Mirë mëngjes në zënës të dashur. Sot do të marrim një temë mësimore shumë të bukur që titullohet bubullimet dhe vetëtimet. Ju do të shfaqni të gjitha cilësitë tuaja si artist të vërtet. Çfarë do të mësoni nga kjo temë mësimore? Do të mësoni të ndiqni me vëmendje materialin audiovizivë me qëllim imitimin e një situate të përafërt me zë dhe mjetet të tjera rrethanore. Do të interpretoni me zë dhe mjetet rrethanore zhurmat e shiut, të erës, bubullimeve, stuhis. Do të shfaqni aftësi të krijimit dhe të fantazis në lidhje me krijimin e situatave sa më originale të ngjashme me ato të natyrës. Do të shfaqni ndjenjën e përkushtimit, harmonisë dhe humorit në interpretimin e rolit imitues të caktuar. Tani, nxënës, do të mbyllni sytë dhe do të dëgjoni çdo zhurm me vëmendje. Besoj që të tua që bërë të fjallë të një natë në studio. Do të zhvillojmë një bisedë të shkurtër rreth materialit që dëgjuam. Në cilën stil moti shoqërohet me shumë shi, bubullima dhe vetëtima? A ju ka rastisur që një mod të tillë ta ndiqni duke qenë në fshat, në male apo edhe nga shtëpia juaj? Cilat janë ndryshimet që mund të keni vënë re për zhurmën e shiut, erën vetëtima dhe bubullimat? Si shfaqet drita e vetëtimave? Çfarë zhurmë bën shiu kur bie mbi çati, mbi pemë të tjerë? Po zhurma e erës që shoqëron këtë mod, si është ajo? A mund ta imitoni një situatë të përafërt? Bubullimat që shpeshherë na tremben, kush mund të na imitojë ato? Të gjitha pyetjet që mësuesja ju ka bërë, ju do t'i përgjigjeni me shkrim dhe me gojë. Dhe ju pres që të mi dërgoni në grup. Më pas, do të improvizojmë. Kjo është një veprimtari që mësuesja e di që ju e keni shumë qef dhe mund t'a bëni shumë bukur. Ju do të improvizoni dritën e vetëtimeve në përmjet përdorimit të baterisë. Rënjën e pikave të shiut nëpërmjet përplasjes së gishtave, zhurmën e bubullimave me zë dhe me instrumente me trokitje ose me tenxhere dhe kapak. Të gjitha këto mjete juve ju ndodhin në shtëpi, kështu që do të improvizoni të gjitha çfarë ju është kërkuar. Elementët që shoqërojnë një stuhi janë shiu, era, vetëtimat dhe shkëpëtimet, bubullimat nga më e lehtë në shumë të fortë, nga më e fortë në më të lehtë, heshtje zhurmë. Shikoni me vëmendje dhe të gjitha figurat që mësuesja ka përzgjedhur për ju dhe do të jeni më në brendësi të një stuhie dhe të elementeve që shoqërojnë këtë stuhi. Te tyre shtëpie keni do të imitoni zhurma të ndryshme duke bërë interpretimin e një nate me shi. Të gjithë interpretimin e një nate me shi, do t'a regjistroni në video mesazh dhe do t'a dërgoni mësueses në grup, ku do bëjmë edhe vlerësimin e punëve më të mira. Pres me padurim t'ju dëgjoj artistët e mi të vegjël. Ju uroj një punë të mbarë dhe uroj të merrni sa më shumë kënaqësi nga kjo punë.